Të nderuar gazetarë, mirë se erdhët në konferencën për media të Presidentes së Republikës së Kosovës, shkëlqesisë së saj, zonjës Vjosa Osmani Sadriu. Pas deklarimit të Presidentes Osmani, më pas do të kemi kohë të marrim edhe tri pyetje. Zonja Presidente, fjala për ju. Faleminderit të nderuar gazetarë, të nderuar qytetarë që po na përcillni. Në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe kompetencat e mia kushtetuese si presidente e vendit, sapo ishin certifikuar zgjedhjet, kam ftuar seancën e parë të Kuvendit të dalë nga zgjedhjet e 9 shkurtit. Për shkak të mungesës së konsensusit në Kuvend, jam angazhuar vazhdimisht me partitë politike që të gjendet rruga përpara për konstituimin e Kuvendit. Fatkeqësisht ky proces zgjati shumë, duke ia humbur Kosovës gati një vit të tërë, meqë vendi ynë nuk kishte kuvend funksional që nga dhjetori i vitit 2024. Pas konstituimit të kuvendit dhe me qëllim që mos të humbet as edhe një ditë e vetme, menjëherë të nesërmen, ndonëse ishte e shtunë, kam mandatuar të propozuarin për kryeministër nga partia e parë, ashtu siç e kërkon Kushtetuta. Pas dështimit të votimit të qeverisë me datën 26 tetor dhe dërgimit të vendimit të Kuvendit në presidencë, kam ftuar partitë politike për konsultime lidhur me mandatarin tjetër brenda afatit të përcaktuar me Kushtetutë. Në atë takim, partia e parë ka deklaruar se synon të tentojë përsëri krijimin e qeverisë. Sikurse në atë takim, ashtu edhe në takimet e sotme që kam pasur me partitë e tjera të mëdha, më është bërë e qartë se ato nuk do të sjellin emër tjetër për mandatar. Neni 95, paragrafi 4 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës, përcakton qartë se brenda 10 ditësh, Presidentja e Republikës emëron kandidatin tjetër sipas të njëjtës procedurë. Pra Kushtetuta nuk thotë Presidentja mund të emërojë, por thotë emëron kandidatin tjetër në rast se dështon i pari. Kushtetuta nuk i lë hapësirë dhe as diskrecion kreut të shtetit për mos emërim të kandidatit të dytë, atëherë kur ka një propozim të tillë. Përkundrazi, gjuha e përdorur në Kushtetutë është obligative, pra e detyron presidenten e vendit që ta emërojë kandidatin e dytë. Një gjë e tillë është konfirmuar edhe nga praktika e Gjykatës Kushtetuese të Republikës së Kosovës, e cila në aktgjykimin në rastin KO 103/14 rithekson se, po citoj, Neni 95, paragrafi 4 i Kushtetutës, kërkon që të ketë kandidat tjetër për kryeministër. Kërkon që të ketë kandidat tjetër për kryeministër. Por e lë të hapur çështjen se cilës parti ose koalicion do t'i jepet mandati për të propozuar kandidatin për kryeministër. Pra diskrecioni i kreut të shtetit vjen në shprehje vetëm në rast se ka më shumë se një propozim. Në rast se më shumë se një parti kërkojnë që ta kenë mandatarin. Në rastin konkret, nuk kemi propozim tjetër nga një subjekt apo koalicion, përveç propozimit që ka ardhur nga partia e parë për të mandatuar zotin Glauk Konjufca. Rrjedhimisht sot, në përputhje me Kushtetutën, në përputhje me tri aktgjykime të Gjykatës Kushtetuese, kam mandatuar zotin Glauk Konjufca kandidat tjetër për kryeministër, ashtu siç qartë e kërkon dhe përcakton edhe neni 95.4, por edhe vetë praktika e Gjykatës Kushtetuese. Mandatimi i zotit Konjufca është gjithashtu në përputhje me përgjegjësinë tjetër, të cilën Gjykata Kushtetuese ja ka dhënë presidentës në po të njëjtat aktgjykime, respektivisht përgjegjësinë që presidentja të ruajë stabilitetin e vendit duke shmangur zgjedhjet. Ky është një detyrim i përcaktuar nga Gjykata Kushtetuese. Këto standarde gjykata i ka rikonfirmuar pastaj edhe në aktgjykimin KO 72/20. Njëherësh gjykata ka elaboruar dhe zgjeruar interpretimet e saj paraprake duke përcaktuar parime tejet të rëndësishme të cilat udhëheqin vendimarrjen e kreut të shtetit në rrethana të tilla. Kësisoj, kushtetuesja ka theksuar se qëllimi i hartuesve të Kushtetutës ka qenë gjithnjë të përcaktojë dy tentativa për formimin e qeverisë. Jo një, por dy tentativa. Ndaj ka përcaktuar se kur edhe herën e dytë nuk zgjedhet qeveria, atëherë shpallen zgjedhjet e parakohshme, në përputhje pra me aktgjykimin 72/20. Për më tepër, sipas Gjykatës Kushtetuese, struktura e normave që ndërlidhen me themelimin e institucioneve shtetërore duhet të interpretohen në frymën pozitive, në frymë të krijimit dhe jetësimit të institucioneve, dhe jo në frymë të bllokimit të ushtrimit efektiv të funksioneve shtetërore. Prandaj, si presidente, jam e obliguar që të gjitha detyrat dhe përgjegjësitë që burojnë nga Kushtetuta t'i ushtroj në shërbim të themelimit dhe mbarëvajtjes efektive të institucioneve shtetërore, në këtë rast Qeverisë së Republikës së Kosovës, siç parashihet në Aktgjykimin 7220. Në këtë drejtim, si presidente, kam përgjegjësinë që të gjej kritere mbizotëruese për formimin e qeverisë së re në mënyrë që të shmangen zgjedhjet. Pra, ky është qëllimi për të cilin vendosen kriteret. Shmangia e zgjedhjeve, sipas gjykatës. Unë s'i kam caktuar këto norma. Pra, duhet caktohen kritere nëpërmjet cilave duhet të tentohet së paku shmangia e zgjedhjeve. Në rastin konkret, kriteri mbizotërues është interesi i qytetarëve të Republikës së Kosovës. E para, dhe funksionalizimi i institucioneve të shtetit tonë e dyta. E para, qytetarët kanë humbur mjaftueshëm nga moskrijimi i institucioneve. Dhe përtej paragjykimeve politike, si presidente e Republikës, kam konstatuar se verdiktin final, në qoftë se i mandatuari për kryeministër i ka votat e nevojshme për shumicë apo jo, e japin 120 deputetët e Republikës së Kosovës, të cilët sipas Kushtetutës dhe të rikonfirmuar në një sërë aktgjykimesh kanë vullnetin e lirë dhe jo detyrues të votojnë, pra ashtu siç dojnë vetë, secili nga 120 deputetët. Mendoj që është interes i përgjithshëm i Republikës së Kosovës dhe i qytetarëve që të kemi institucione dhe të bëjmë çdo përpjekje të mundshme që ato krijohen në mënyrë që së paku të miratojnë vendime të rëndësishme në interes të qytetarëve. Dhe ndër qëllimet kryesore ka qenë që të kemi mundësi, siç ju kam thënë edhe në konferencën e kaluar, të miratojmë zgjatjet buxhetore, ose edhe buxhetin në tërësi nëse do të kishte dakordim ndërmjet partive politike, sepse duhet një dakordim më i gjerë, siç e dini, por në qoftë se s'ka dakordim për buxhetin në tërësi, atëherë t'i kemi zgjatjet buxhetore e cila mund të bëhet me vendim të kuvendit, dhe mbi të gjitha ta miratojmë planin e rritjes nga i cili Kosova përfiton mbi 800 milion euro. Është edhe marrëveshja me Bankën Botërore, nëse dëshironi të përmend akoma, rreth 100 milion euro. Po flasim për gati 1 miliard euro për Republikën e Kosovës, të cilat nuk guxojmë t'i humbasim. Dhe si presidente kam vlerësuar që është në interes të Republikës së Kosovës që të provohet, ashtu siç më mandaton Kushtetuta, të krijohet qeveria edhe një herë në mënyrë që këto vendime mos të presin edhe disa muaj të tjerë, duke rrezikuar punëtorin i cili mban familjen nga paga në institucione, duke rrezikuar spitalet që mos t'i kenë edhe barnat më esenciale për të shëruar të sëmurët në Republikën e Kosovës, duke mos rrezikuar edhe pagat e policëve, edhe të ushtrisë, edhe të çdo institucioni tjetër. Vetë funksionalizimi i shtetit do të rrezikohet në qoftë se shkojnë disa muaj, ne nuk kemi institucione dhe në mungesë të institucioneve nuk mund të merret asnjë vendim. Pra, me qëllim që ta parandaloj këtë dëm për qytetarët e Kosovës, me qëllim që të jepet një hapësirë ku mund të merren këto vendime, dhe me qëllim që ta kryej detyrimin tim kushtetues, i cili sipas vetë tekstit të nenit 95.4, dhe po ashtu të aktgjykimeve të gjykatës kushtetuese thotë që presidentja mandaton kandidatin e dytë, se duhet të ketë dy tentime për zgjedhje të qeverisë, dhe se duhet të kemi interpretimin pozitiv për krijimin e institucioneve, e jo atë negativ, dhe duke mos paragjykuar vullnetin e deputetëve individual i cili shprehet në seancë dhe jo në zyrën time, në mungesë të një kandidati tjetër që do të më detyronte pastaj të zgjedh mes të dyve, dhe pastaj të shoh kush i ka gjasat më të mëdha. Dhe duke qenë e qartë në të gjitha aktgjykimet e gjykatës kushtetuese, që në zyrën time nuk kërkohet garancë për krijimin e qeverisë, kërkohen gjasa. Gjasa, kjo është gjuha që përdoret në aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese, sot ka marrë këtë vendim dhe mendoj që është veçanërisht e rëndësishme që në një periudhë kaq të ndjeshme për vendin tonë, ku Kosova përballet me rreziqe të vazhdueshme nga tendencat destabilizuese të Serbisë, përfshi kërcënime ndaj sovranitetit tonë dhe përpjekje për të cënuar paqen e qëndrueshmërinë institucionale, që ne të gjejmë rrugën përpara, që partitë politike shpresoj do ta gjejnë mundësinë që në ditët në vijim të kalohen edhe plani i rritjes, edhe së paku zgjatja buxhetore. E kam përmendur edhe buxhetin për RTK-në herën e kaluar, po e përmend kësaj radhe edhe vendimin e apo marrëveshjen e Bankës Botërore mbi 100 milion shtesë, pra ka mundësi që të bëhen gjëra të mira për këtë vend e për qytetarët që të gjithë së bashku i përfaqësojmë. Shpresoj shumë që të gjithë deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës do ta kenë këtë parasysh, sepse të gjitha veprimet që po ndërmarr janë vetëm e vetëm në funksion të mbrojtjes së stabilitetit kushtetues, të forcimit të institucioneve demokratike, sigurimit të mirëqenies së qytetarëve tanë, të cilët duhet të jenë prioritet i gjithsecilit prej nesh. Në qoftë se keni pyetje, urdhëroni. Erdogan Zeqiri, prej agjencisë tonë Kosova Press. Presidente, çfarë garancish keni marrë nga lëvizja Vetëvendosje se për formimin e qeverisë në tentimin e dytë pas dështimit të 26 tetorit dhe apo tentohet skenari i njëjtë, pra vetëm që të shtyhet data e zgjedhjeve të ardhshme, pra është kriju një opinion i tillë për preferenca të ndryshme të datës së zgjedhjeve të këtij viti? E para, sikur të synonim diçka të tillë, unë e kam pas hapësirën te mandatari i parë. Te mandatari i parë nuk kam pas ndonjë afat se kur më vjen emri, e dini shumë mirë, nuk ka afat, mund të shtyhet dy-tri javë, por unë e kam bërë të kundërtën. Në konsultim me partinë e parë, kam kërkuar që menjëherë të nesërmen të më vijë emri, në mënyrë që mos ta humbim as edhe një ditë të tjetër. Pra aty ka qenë mundësia që mos të vijmë deri te kjo fare e të krijohet ndonjë perceptim i tillë. Pra me vetë faktin që aty nuk e kemi krijuar asnjë vonesë edhe pse ka ekzistu hapësira kushtetuese. Ka mujt me u vonu propozimi një javë, ka mujt unë me shty pastaj vendimin disa ditë. Pra me vetë faktin që nuk e kemi shfrytëzu një mundësi që na është leju, dëshmohet që nuk ka të bëjë kjo me asnjë taktikë vonese dhe nuk ka të bëjë me ndonjë preferencë për datën nga ana ime. Unë e kryej detyrimin kushtetues sepse neni 95.4 thotë presidentja mandaton. Aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese thotë duhet të ketë kandidat tjetër. Dhe nuk mund të nxirret dekret për refuzim të kandidatit kur e ke propozimin mi tavolinë. Pra nuk ka asnjë preferencë të vetme nga ana ime për datën. Preferenca ime është kjo, që partitë politike të merren vesh rreth planit të rritjes, të merren vesh rreth buxhetit ose potencialisht zgjatjes buxhetore. Këto preferenca i kam sepse këto janë në interes të Republikës së Kosovës. Dhe pastaj unë mendoj që marrëveshjet e tilla mund edhe të determinojnë deri diku proceset që vijnë më pastaj. Mirëpo kjo i takon partive politike në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Sa i përket asaj që pyetët çfarë garancish? Siç e thash, askund në Kushtetutë dhe askund në aktgjykimet e Gjykatës Kushtetuese nuk kërkohen garanci. Kërkohen gjasa. Dhe ka dallim shumë të madh mes garancës dhe gjasave. Garanca jepet në Kuvend, prandaj edhe kërkohen votat aty. Kurse gjasat ofrohen në zyrën time. Sikur të ishin dy apo më shumë kandidatë, atëherë detyrimi im është për të parë kush i ka nga ata gjasat më të mëdha. Lëvizja Vetëvendosje dhe kandidati për kryeministër zoti Konjufca me të cilin sapo e përfundova takimin, kanë besim të plotë që mund të arrijnë votat e nevojshme. Por kjo ju takon atyre. Ju takon atyre që t'i bëjnë votat. Mua më takon që të bindem që kanë gjasa. Dhe mua më kanë bindur që kanë gjasa, ashtu siç kërkohet nga aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese dhe e kam zbatuar këtë detyrim në përputhje, siç e përmenda, me nenin 95 pika 4 që tregon që duhet të ketë mandatar të dytë. Sikur mos të kishte fare propozim, atëherë do të ishim në një situatë komplet tjetër, sepse nesër do të harxhohej afati. Fetije Kamberi prej TV1, po thoni që duhet një marrëveshje mes partive politike, keni pas sot një takim me disa prej liderëve të partive të mëdha, e thatë edhe ju, a na tregoni se a ka indikacione që kanë ndru qëndrimet, për shkak që i pam qëndrimet e njëjta nga secilët kryetar edhe komunikatat e partive politike të opozitës aktualisht që i kanë lëshu, po gjasat janë të njëjta të kenë qëndrimet edhe për mandatarin e dytë. A ka lëvizje tek ju gjatë takimit sot, a ka pasur them ndonjë indikacion për ndërrim të qëndrimeve sa i përket planit të rritjes dhe tjerave tema që ju përmende për të mirën e Republikës? Sa i përket marrëveshjes mes partive politike, unë nuk e kisha fjalën marrëveshje për votim të qeverisë. Pra ato janë çështje me të cilat merren vetëm partitë. E kisha fjalën për një marrëveshje mes partive politike të përfaqësuara në Kuvend lidhur me planin e rritjes dhe zgjatjet buxhetore dhe dy-tri vendime të tjera që i përmenda. Pra, këto si çështje të tjera. Tani, unë mendoj që akoma ka hapësirë që partitë politike të arrijnë një dakordim të tillë. Nuk po them që ata ma kanë thënë këtë gjë, mirë po nuk dua të dorëzohem nga përpjekjet, sepse është çështje tepër madhore që të dorëzohemi kaq herët. Pra, në qoftë se qytetarët tanë do të kenë paga, në qoftë se institucionet tona do të jenë funksionale, qoftë se do ta kemi një polici e një ushtri të lënë anash apo jo, këto janë çështje tepër madhore për të thënë unë sot s'ka shansa. Unë dua të jem optimiste dhe dua të besoj që të gjitha partitë politike do ta vendosin interesin e shtetit të parin, sepse shumë me më rëndësi se sa nëse zgjedhjet të mbahen me datën X ose Y, është çka bëjmë në këtë hapësirë para zgjedhjeve. Çka bëjmë ne si institucione, çka bën secili deputet i Republikës së Kosovës para se të dalë në qoftë se veç eventualisht ka, sepse ne për momentin duhet të presim tani kandidatin e ri që të bëjë tentativën e dytë dhe nuk kemi asnjë paragjykim, përveç që jemi të bindur që ka gjasa nga vlerësimet që na ka dhënë kandidati për kryeministër. Pra, shpresa ime është që ka hapësirë për diskutime mes partive politike dhe si presidente do të angazhohem deri në momentin e fundit që të arrijmë dakordim rreth këtyre çështjeve. Mendoj që ka hapësirë, megjithatë nuk po e marr këtë si konkluzion nga ajo që më kanë thënë, të jem e qartë, kryetarët e partive, por thjesht nga situata që e shoh edhe nga fakti që besoj e njoh shumë mirë skenën politike në Kosovë. Do të marrim edhe pyetjen e fundit. Presidente Osmani, Çlirimtar Mrina gazetar për televizionit T7. Sa jeni e sigurt, Presidente Osmani, që nuk e keni shkelur Kushtetutën, të marrë parasysh për deklarimet të liderit të AAK-së, zotit Ramush Haradinaj, i cili ka deklaruar që shumica e nevojshme dëshmohet vetëm me nënshkrimet e deponuara të deputetëve. Thatë atë pjesën tek seanca e Kuvendit të Kosovës ku shprehet vullneti i lirë i të zgjedhurve të popullit. Pasi sipas tij në çdo situatë tjetër presidentja bën shkelje të rëndë kushtetuese. Ndërsa në anën tjetër zotëriu Lumir Abdixhiku ka thënë që nëse punon me logjikë presidentja Osmani do duhet thotë që nuk ka shumicë parlamentare dhe asnjë mbledhje e asnjë partie politike që nuk e ndryshon këtë fakt. Në një deklarim tuaj më 20 tetor këtij viti keni thënë që krijimi i qeverisë varet tek koalicioni mes partive politike, gjë që nuk ndërhyni ju në atë aspekt. Pra, po. Nuk e kanë dëshmu, po, nuk e kanë dëshmu që ka koalicione, nuk e kanë dëshmu që kanë nënshkrime të deponuara, pra edhe kjo logjika mes shumicës shqiptare të cilët po kanë thënë që nuk kanë vullnet për krijimin e një qeverie të re. Sa nëse mundesh me na tregu pak sa i përket këtyre deklarimeve edhe një pjesë tjetër sa ka garancë, jo gjasa që ju të hyni në një listë zgjedhore me vetëvendosjen para se të përfundojë mandati juaj presidencial. Pra, Të jepni dorëheqje para që të mbaron mandati juaj në në mars. Faleminderit. Atëherë, mua më vjen keq që kanë deklaruar ashtu kryetarët e partive, ata më njohin mjaftueshëm për ta ditur që unë veproj vetëm 100% në përputhje të plotë me Kushtetutën dhe e dinë shumë mirë që mua Kushtetuta vërtet nuk më ka lënë rrugë tjetër. Sepse diskrecioni është kur ke disa opsione dhe duhesh me zgjedh cili ka gjasat ose cila më të mëdha. Kurse sa i përket mandatimit kur e ke vetëm një propozim, Kushtetuta thotë presidentja mandaton. Pikë. Jo mund të diskuton, menohet pak, e sheh a ka a s'ka, jo. E mandaton. Është shumë e thjeshtë dhe e drejtpërdrejtë gjuha e Kushtetutës, njësoj siç janë aktgjykimet e gjykatës, të cilat unë e citova, nuk bëra interpretim siç po bëjnë të tjerët. E citova. Paragrafi 93 i aktgjykimit KO 103 thyje për 14 dhe vlerësojeni ju vetë. Gjykata rithekson se neni 95 paragrafi 4 i Kushtetutës kërkon që të ketë kandidat tjetër për kryeministër. Kërkon që të ketë kandidat tjetër për kryeministër. Pra këto rregulla nuk i kam shpikur unë, as aktgjykimet e gjykatës kushtetuese nuk i kam shkruar unë, atëherë në vitin 2014 e dini, ne disa kemi pasur qëndrime të ndryshme, por i kemi respektuar në tërësi dhe njësoj e bëj edhe sot. Pra, jo vetëm që jam e bindur, por jam 100% e sigurt që kam vepruar në përputhje të plotë me Kushtetutën dhe përtej kësaj, koha do ta dëshmoj që jam duke vepruar vetëm e vetëm në mbrojtje të interesave të qytetarëve dhe të askujt tjetër. Këtë detyrim e kam unë. E jo të merrem me fontanë dëshirash. E para. E dyta, sa i përket asaj se qeveritë krijohen me marrëveshje mes partive. Natyrisht, kjo është mundësia e parë. Por mos harroni, në historinë e Kuvendit të Republikës së Kosovës keni përplot raste kur deputetët kanë votuar ndryshe nga deklarimet publike të partisë. Unë kam qenë një prej tyre, e dini shumë mirë, në vitin 2014, partia ime, më konkretisht, ish kryetari i partisë time, ish partisë time, të jem më e qartë, ishte propozuar për kryeministër dhe unë e kam votuar kundër. Atëherë ka pas jo vetëm një deklaratë, po ka pas dhjetra deklarata që ky është qëndrimi i partisë. Edhe në fund unë dhe më duket 5 deputetë të tjerë atëherë të LDK-s patëm votuar kundër. Deputetja Donika Kadaj në vitin 2021 ish deputetja, keni të drejtë, po ka qenë shumë gjatë e tash na ka mbet. Pat votuar kundër krijimit të qeverisë Hoti që ka qenë parti, ku ka qenë edhe partia e saj. Ju kujtohet Teuta Rugova, pat votu për një qeveri që nuk ka qenë pjesë e partisë, sepse ne patëm mbet në opozitë. Pastaj ka qenë AKR-ja që totalisht pa dalë në anën tjetër. I kemi dy deputete, një nga PDK, një nga AAK, që më kanë votuar dhe i falenderoj shumë për presidente, duke mos lejuar që krijimi i institucioneve të mbetet pjesë peng i listës serbe. Pra, kemi dhjetra e dhjetra raste dhe këtu po i marr vetëm kur janë kriju qeverit, ose është votuar për president, shembuj. Pra, mua më duhet ta respektoj atë që thot Kushtetuta dhe që është ripërsëritur në dhjetra aktgjykime gjykatës kushtetuese. Po citoj, deputetët kanë vullnet të lirë dhe jo detyrues. Deputetët le të votojnë si të dojnë, unë asnjërit nuk i përzihem. Mirë po unë nuk mund të paragjykoj vullnetin e deputetit individual. E para. E dyta, siç e thash më herët, te presidentja nuk kërkohet garancë, te presidentja kërkohen gjasa. Gjasa. Gjasat janë gjasa. Dhe unë jam e bindur që gjasa ka. Por a do të ketë 61 vota e më shumë, është çështje që i vendos seanca dhe vendosin deputetët e Kuvendit të Kosovës. Akoma jam shpresëplot që gjithë do të gjendet një rrugë përpara që partitë politike të merren vesh rreth planit të rritjes, rreth pagave të qytetarëve tanë, sepse vendi ynë mund të mbetet në një situatë të rëndë. e të paprecedentë dhe unë jam e bindur duke pas parasysh praktikën që e patëm me zgjedhjet e 9 shkurtit, që pavarësisht kur mbahen zgjedhjet gjatë muajit dhjetor, certifikimi mund të zgjasë shumë. Pastaj, sepse po ka shumë ankesa, mes kandidatëve është fjala. Po ka shumë ankesa mes kandidatëve, certifikimi po zgjat. Pastaj Gjykata Kushtetuese akoma nuk e ka sqaruar çfarë pasoja ka në qoftë se Kuvendi nuk konstituohet brenda 30 ditësh. Pra mundësitë që të shtyhet përtej 30 ditëve ekzistojnë teorikisht. Dhe për shkak të përvojës së keqe që e patëm gjatë kësaj viti, ne duhet të jemi të përgatitur edhe për vonesa të tilla. Dhe pastaj sërish vjen marsi e prilli dhe ne ballafaqohemi me situatën e zgjedhjes së institucionit të presidentit. Edhe aty, në qoftë se nuk bëhen 80 vota, hyjmë në një krizë të re, sepse as nuk dihet deri atëherë a do të kemi kuvend të ri. Pra, më mirë të mendojmë për qytetarët, ta kemi një zgjatje buxhetore, mos t'i humbim 800 milion të Bashkimit Evropian, 100 milion të Bankës Botërore, plot projekte të tilla, mos t'ja mundsojmë armiqve të Kosovës që të gëzohen nga mos sukseset e Kosovës. Unë jam e bindur që ka mundësi që të arrihet një dakordim në pako për një sër temash ndërmjet partive politike. Tani, kandidati për kryeministër i ka 15 ditë, po kjo është maksimumi, nuk është e domosdoshme që të gjitha të shfrytëzohen, por ajo i takon kandidatit për kryeministër. Gjatë këtyre 15 ditëve, ai duhet t'i bind deputetët. Pra, prandaj edhe ekziston periudha ku krijohet pastaj ajo garanca për të cilën po flasim. Edhe çka ke pyetja e fundit? Dorëheqje. A garantoj që do ta përfundoj mandatin, unë i garantoj qytetarët që do ta përfundoj mandatin. Më kanë zgjedhë për mandat 5 vjeçar, do të jem këtu deri ditën e fundit. Për rikandidim, tash ta kemi një herë një kuvend dhe një qeveri, i vjen radha edhe çështjes së presidentit, presidentës në këtë rast. Po shpresoj që së pari të tejkalojmë këto krizat që i kemi të momentit dhe siç e përmenda, qëllimi im është mbrojtja e kushtetutës, mbrojtja e interesave të vendit, edhe në të njëjtën kohë shpresoj shumë që do të ketë mundësi që të arrihet dakordim. Në qoftë se s'ka dakordim për buxhet shtetëror, atëherë së paku të ketë dakordim për zgjatje buxhetore, për planin e rritjes dhe shumë vendime të tjera, të cilat vërtet do t'i vlerësonin të gjithë qytetarët e Republikës, pavarësisht se për kënd votojnë ata pastaj mes partive. Të nderuar, me kaq e përmbyllim këtë konferencë për media. Faleminderit. Vetëm një pyetje jashtë temës. Sot ishim në pikën ku dyshohet se u kidnapu një qytetar i Republikës së Kosovës. Ish zëvendës ministri serb Radmilovic thotë se ai u kap 5 km brenda Kosovës. Sot në intervistë për raportim se kohë, thotë se brenda territorit Kosovës është kapur 5 km dhe vetura e tij është brenda territorit, por duhet një dron të shihet. Atë ishte edhe kod amerikan, por 2 orë sa bënë gati Kosovës deri në di, nuk ka në patrullim policisë Kosovës, s'ka informata të një. A keni informata shteti që 5 km që pretendon u plagos dhe Deri në këto momente, nga momenti kur ka ndodhur plagosja, siç janë informu policia e Kosovës nga ana e dëshmitarëve dhe familjarëve, e deri në këto momente, si presidente jam angazhuar menjëherë që të marrim përkrahjen e plotë të aleatëve tanë amerikan dhe aleatëve tanë evropian, dhe që të gjithë janë të angazhuar, sepse siç e dini, KFOR-i amerikan ka dalë në teren së bashku me policinë e Kosovës. Me qenë se as policia dhe as KFOR-i nuk kanë qenë aty në momentin kur ka ndodhur incidenti, ato, do me thonë, të vetmet informata që i kemi deri tani, janë rezultatet e hetimeve që dalin nga deklaratat e dëshmitarëve dhe të familjarëve të personit të plagosur. Të gjitha masat janë duke u ndërmarrë nga institucionet e Kosovës për të rikonfirmuar edhe çfarë ka ndodhur saktësisht, pra gjendjen shëndetësore të qytetarit të Republikës së Kosovës, lokacionin e saktë ku gjendet për momentin, por nga informatat që i kemi nga dëshmitarët dhe nga familjarët është se ai është plagosur me qëllim që të vritet. dhe pastaj është tërhequr duke u kidnapuar. Dhe ky është një sulm jo vetëm provokim, por është një sulm që rrezikon paqen dhe stabilitetin jo vetëm në zonën tonë kufitare, por në të njëjtën kohë rrezikon paqen e stabilitetin në të gjithë rajonin tonë. Mirëpo në mënyrë që mos t'i ndërprej institucionet tona përderisa akoma janë duke hetuar saktësisht lokacionin, unë do ta lë që rezultatet e këtyre hetimeve që po bëhen edhe me mbështetjen e aleatëve tanë, përfundimisht të publikohen nga ana e Policisë së Kosovës, por natyrisht dyshimi është që këtu ka pasur shkelje edhe të sovranitetit, por po ashtu edhe sulm ndaj një qytetari të Republikës së Kosovës me qëllim që ai të vritet dhe pastaj edhe është kidnapuar. Por po e përsëris, besoj duhet shumë pak kohë Policisë së Kosovës që të vazhdojë hetimet së bashku me institucionet tjera, përfshi inteligjencën dhe me aleatët tanë, të cilët po na përkrahin në këtë drejtim para se të dalë raporti i plotë. Deri në këto momente mund të konfirmoj gjithçka që është lëshuar si komunikatë nga ana e Policisë së Republikës. Faleminderit.